Hedin dhe Romeon. Po, ata janë një çift, të cilët unë po i shoh këto 24 orë të fundit shumë të bashkuar. Siç është një qëllimi i dy njerëzve të cilët ndajnë dashurinë e tyre, që në rastin konkret unë nuk e besoj fare. Nuk besoj fare. Është shumë vonë për të besuar këtë dashuri. Dashuria ndjehet ose nuk ndjehet, nuk mund të shkosh me skenare tek dashuria, siç Heidi mund të ketë një tillë në kokë dhe për të rënë në sy. Nuk më duket Heidi një natyrë që dashuron, se një natyrë që dashuron është edhe një natyrë që përflet edhe këtë banak të çuditshëm me këto gota, siç pra ka disa forma për ta shfaqur. Ajo ka qenë një vajzë, vazhdon të jetë një vajzë me cilën unë kam shkuar mirë edhe mund të shkoj mirë. Në një formë shumë të rregullt, e kupton, po jo të çrregullt siç është dashuria, që ti je i lirë, të rrish si duash, të duash si duash, të puthesh si duash, të jetosh si duash. Jo një njerëz që e ka të kronometruar çdo lëvizje. Dhe nëse ti vë pika në këtë fletën që e shet me titullin dashuri, detyrimisht unë s'më bëhet të ta lexoj aq më tepër. Ta jetoj s'pa e përjetuar ti. Kështu që ata nuk duan mendoj fare, por është një formë tjetër të qëndruarit në lojë dhe me patericat e tyre pretendojnë për të shkuar në finale, gjë që edhe mund ndodhi.